Via bregdetare e Durrësit nuk është pastruar për këtë vit, dhe pse synohet që të ketë një sezon turistik të hershëm. Pamjet e marra nga operatori i Adrianet Televizion tregojnë vijën bregdetare nga ura e Dajlanit deri në afërsi të pistës Liria. E diela plot diell me temperatura të ngrota ka bërë që Durrësit jetë destinacion për pushuesi ditor. Të gjitha baret e vijës bregdetare kanë qenë plot, fëmijë që luajnë rër dhe të rritur që shijojnë një kafe me familjarët dhe miqtë larg ngarkesës së javës. Por ajo që duket qartë është se via bregdetare është plot leshterik. Të sjell nga prurjet e detit si pasojë rreshjeve, prezenca e tyre duket kudo. Ndonse për këtë vit oferta turistike të Durrësit do të jenë shumë herë se nisja e sezonit në plazhin e madh via bregdetare nuk është ende gati. Në mes të muajit mars asnjë mjet pastrimi dhe punonjës nuk shihet në teren. E ndërsa të gjithë rendim pas plazhit dhe qetësisë që ofron Adriatiku, me planin e masave jemi ende larg. Këtë e tregon situata në teren.